Janë zhvilluar mes ditën e së premtes homazhe për nderin të Tomor Golemit, i cili u nda nga jeta pak ditë më parë. Qytetar të Durrës, si drejtues të Partisë Demokratike Dega Durrës ndër vite, miq, familjar, kanë kryer nderimet e fundit për të në hollin e qendrës së kulturës. Kryetari i parë i Bashkisë së Durrësit pas rënies së komunizmit nga viti 1992-1996 do të mbahet mend Tomor Golemi. Ai ishte një demokrat me vlerat të jashtëzakonshme njerëzore dhe një pushtetar shëbëtor për qytetarët e Durrësit ndër vite që shërbeu si kryetar i bashkisë. Për demokratët dhe sidomos për qytetarët, ai do të mbetet gjithmonë në kujtesë si një njeri me vlerat të jashtëzakonshme dhe një shembull se si duhet të jetë një politikan në shërbim të popullit të tij. Ngushëllimet më të sigurta dhe më të tjera janë shprehur sot për familjen, miqt dhe të gjithë bashkëqytetarët e tij të Durrësit.